Përshëndetje, dashur shikues, mirë se po takohemi edhe sot në këtë ditë të premte, në pjesën e fundit të emisionit të mëngjesit. Jam së bashku me Milotin. Përshëndetje. Përshëndetje Milot. Si je? A je mirë? Mirë, faleminderit. Apo qesh pak? Po rrin. Me vërtet. Ja, stakë të larta. Ja, rrin. Unë më edhe mushu. Vet barazon. Okej, po barazon. Po barazon me gunxhën. O çfarë zëti? Halon xhum ku ka gunxhë. Ej. Haide, ce-o ne gunjim pe tine? Haide, Majol. Majol, ca hu, hai persoane ce ca thon, Majol. Haide, Majol. Să de kena, ni tem, ai ne befasu me rezultatet zgjedhore, po besoj që nështë ajo, rolin e njët nuk e ka post edhe diaspora, që ka post jo. Në zgjedhet nacionale, sa here kanë qenë pak ma në votime. Na kanë gjoa një vendor, ju po, jetoni në atë komun, ju vendosni. Po, që, po te këshyrim tash çka po thojnë ata, dhe më thonë, a jem befasua, nuk jem befasua. A kam prit një kryetar tila, a kam prit Ramën, a kam prit Shaqirin, a kam prit ato, a kam prit këto. A kam prit njerës tjerë të cilët nuk jem zgjidh, quhim tash, mirë po, mës harrëni që fituse, ose telefonuse i parë, do t'a fitoj edhe pakon 1000 TV, më shumë se 2000 kanale të ndryshme, botnore, mirë po më sarani që i keni një 200 kanale, ose 300 i keni shqiptare, një 50 sportive, kështu që ju që thirni për herë të parë në rubrikën Diaspora Threat, atëhere e keni mundësirë me fitu edhe këtë paku për 3 muaj ditë, mund të apërdoni në gjitha platformat e mundshme, në që se jeni vetur, atëhere mund të apërdoni në telefon. Më zvëzitni, të na po, mundi me nëngu me zo. Në zyre, jeni para laptopit, e përdorni. Jeni në shpe. E përdorni. Në tri pajisje të ndryshme elektronike, mundeni me shfrytzu këtë pakotonimi të vë, që vjen si dhurat nga ora 7 në Klan Kosova, si dhe vet 1000 të vë. Faleminderit. Faleminderit shumë. E keni edhe temën atje? Po, temën. Pashtë të vendosën aty poshtë, keni edhe numrin e telefonit që ju e dini ma mirë se na. Po guzoj unë asë me përmend, na telefonu s'keme, kështu që po inkuadrojmë njerë. Hajde. Përshëndetje. Alo, Mirdita. Mirdita. Mba tjeta. Kone kemi në telefon? Prej Ženeve jam. Hajde, Ženeva, shu kamerën. Kamerën? Po normal, pa kamerë sysh. Tregon emre, na ki telefonu ma herët, ndoshta dhe fitues. Na shtasim pijama, emnin bi emnin. Ka dal ta gjoj venin, se ka njerë nuk kemi bolë në rrët. Okej, disa ta gjesh fa një prezentohu. Emrin bi emrin dhe ashtë tira parë që po telefononi. A e gjete? Ja, s'po më në një gjete. A e gjete? A e gjete kamerën? E gjete, po gjete. A u gjete? E gjete, po se bezoj bakë. Bravo! E gjitha për se mbe këthej? Përshëndetja. Jo, që e këthej, vëlla. Edhe një herë, tash, seriosisht, përshëndetja. Miro, për të gjujmë, no, Miro. Superje. Me siguri është ljarë. Vesh më se livret shumë. Edhe mundet mos me pasë internet në balkon. Ajt, hen mërana në shpe se në balkon, së për ta ka mirë internetit. Hen mërana në shpe. Se internetit lë me paske. Qëfar internetit kena na këtu me artë mushën, ta fshin kret. Normal. Po, hejnda këto në apartman, po... E, okej. Mirë e që aty, mës livret që te kaftyra kamerën edhe... Mendimi juaj. Tregëna, a je befasu, a nuk je befasu me fitusit edhe me humsit e këtyre zgjedhjeve në komunat të ndryshme edhe prej nga vjen, amnin, tregëna amnin bi amnin. Gjilonit. Po, Gjilonit, po, po, a tregëna amnin bi amnin. Na ima bazi. Jo, që, jo, me. Na ep. A do mi mlijel flok të dhe tja, jo? Qysh është Mihria? Ja, zvonë. Mihria, qysh është? Mirë është. Mirë, ha? Bra. Në Gjilan ka post ndryshime të pushtetit. Për mbysit rezultateve. A je befasu, apo nuk je befasu? Të regrën a shpejt. Shpejta? Shpejt, e kini e 2-3 minuta, t'ja lojnë adhe tjerë. Shpejt se ka adhe tjerë. Po, me njëmën, jëmë befasu, po, në Gjilan ka fitu, a i maj mirë,
E Prishtin ka fitur një arogant që e ka përzohë Britania Modhe. Ja, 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 ka dole, ka dole, ka dole, ka dole. Ofendime që u të amjo. Ju të amjo. Kse fjallë, nuk keni nevoj, se halo nuk e dini kush është ai njëri. Nuk e njeni, kështu që... Nuk e njeni. Nuk e tolerojmë që emisioni jonë më shrydzu me dalë të tila fjallë, sepse dhe kjo është një arogancë nga ona juaj. Ja, arogancë nuk, po realitet. Jo, se është realitet, se nuk keni fakte për këtë farë puni, edhe se ka dëshmu kërkush. Dëshmone që është realitet, edhe ju ftuj. Rrjetet sociale edhe në pseudo portale të kotat të cilat sidomos ju diaspora ka njëherë dini me qelë edhe mu bazun të. Po qëre, për logari teme, desh fitoj najt desh kjo mu, s'ma ndryshon jetën sen fare hiq. Po unë ju marë dy herë në votu, për një mdru ju, a që qiri? Dikuj, dikuj, në për të rajo. E ka është do më thonë, a ju befasu, po ju befasu. Po, në tjetër nërë nuk befasora fare se kupolën e to e qëtërkush. Kërësira, që me thonën? Po. E, do me thonën? Qka pret ti prej kryetari të rritë Gjilanin, mas i ke votu në Gjilan? Qka pret? Sa njëq, sa në spriti une. Une e veja kje 2-3 herë jetë ka dhe 10-15 edhe kryrë. Do me thonë nuk pret kur gjë e që jarë ki votu e ki zgjedh një kryetarë, për nuk pret kur gjë o bitina. Do me thonë një ti paka shumë si aj banori Malishevës edhe aj tjetëri që dhe Boba, fatë mirë, Boba! Ja, si jo mashto, jo, gabelu kja. Nuk jo mashto, po do me thonë mu po vjen ketë se shembol në Gjilan, shembol prej orës 5 e gjysë në Bromjes dhe në ora 7 vot ati në shqit me pare. Me sy të miku... Ani... A pse nuk që është dhe të njën që se jenë Kosovë, halo, me marrë me shku dherën polici dhe me dënëncu këtë këtë? O, vëllajni, ku me shku polici, kur do me thonë të edhe me mytjerët, ata po të shuojnë procedurë të regullë, në zkatër të të tërë, në rejash në qeshin. Ja, me folë kështë najrë zbënë. Kësha propozu, faliminderit shumë që jo bërë e pjesë më nxezit, kësha propozu me shku dere në polici edhe mu drejtu policis, në asjemi polic, këto me dhëmë verdiktin e fundit, kështu që shka dere në polici edhe denoncoj rastin, mas i paske po me sytë të tëmë, atëherë... E një dëshmitar okullar. Atëherë, më nëshë edhe me dhëmë një shembul të mirë edhe për tjertë, me shku me paracitën polici. Do të qështë e kime drejtë, mi po ka njëherë do banë i qëtë vetit punë, pa punë. Ja, ja, e, qëti pak vetit punë, mas i pëdën drejtë, mas i pëdën shtetë drejtës, shkoderin polici... Jepna pak shambull zvistran. Jepna pak shambull zvistran, mas i jep i zvitrës edhe në Zhenevë. Se me paspon Zhenevë ishë shku drejtë. Ja, nuk e shku do banë. E, nuk ishë shku do me thonë... Nuk e shenë Zhenevë. Do me thonë Zhenevë... Nuk përshesh, e për mshelë që cujtë edhe ati. Nuk bëndë pa drejtësia, këtë të tjetë në bëndë. E, po, tashti, mas i je prej Zvitrës, edhe je shembul i mirë, atëre të ludna, para që të më polici, besa nështë edhe ata jenë të të këshyrë ty, të adinën edhe emnin bëj emnin, mujnë me të tjerë edhe policia që tashme njëherë ty. Po. Ty shumërë. A je jo, a je i hapën me të tjerë policia që tash? Ajde, u bu. Fajmdere shumë. Fajmdere. Sukses, mësë harra, mase je telefonu si parë, po të adhojna edhe pakun e nimi të vë. Na dërgo e-mailin, numërën e telefonit, edhe gjitha dhononat personale të tuat, jo të letën njëftimit. Dhononat ku banën, ku jetën numërën e telefonit edhe e-mail adresë. Fajmdere shumë. Kryshin pjesën tjetërin. Asa për një informacion të shkurëtër, kjo pako mund të përdoret dhe funksionon vetëm në diaspor, jo në Kosovë, jo në Shqipëri dhe jo në Maqedoni, kështu që mësë përvoni me milion Kosovë. Ja, më fëllet në Kosovë. A u lodhe milion? U lodha se më bunin në rëvës, pa. A i s'ka lidhja. Jo, në që se ishe rastë që kam vjetë, që kam bu, atëre lëshkën le të denoncën. Une di rastën zjedhet e fundit në Gjakovë. I kemi arrestu, ose kemi jomëre, kemi qenë bashkë me Admirin, e kemi raportu që ka ka ndodhë, edhe në raport temin, ose une që kom raportu policis, 15 persona për i qasoj qendën zbëtimit, i mërën i arrestu në dhe i qunë të veni. Ata letë edhe dojnë deklaratën, letë meret policia, po na e pomë. Përshëndetje!
Përshëndetje. Përshëndetje. Ashtë se ki jam një dhe të në jem? Jo, unë e kam jam një Blerim. Hajde, Blerim, si e, a e mirë. Po, po mirë, jo. Përshëndesim shumë, faleminderit që u bune pjesë e rubrikës Diaspora Threat. Faleminderit edhe për juve që na jep në këtë mundësi më u shpre për zgjedhjet komunale edhe për dërisa shumita e diasporës nuk ka marrë pjesë veç mu ma mërmenja që kë qeveri që është momentalisht është tu manipulu me diasporën e kështu që nuk e di për mendimin tim për mendimin tim se për zgjedhje komunale nuk është doft më bo zgjedhje më marë pjesë diaspora, për drejto shumita e diasporës a vjen një herë vjetë, a nuk vjen. Dhe me thonë, ti e për zgjede komunale, mos me votu diaspora, ndërsa zgjede nacionale me votu? Po, qashtu. Okej. Për origjinën, për nga ki origjinën, ka ki? Unë jam pej Prizreni, origjinën e kam për Podujeve. Okej. Poti, tash, shumica më ndoj që e kina iqë pej Beloj e bla bla bla, por na familja, baba jem ka punu në Sloveni në atë pak, sikur është shumica. Mirë, po e lojmë pak qështjën familjare, se nuk është problem, po flasim pak sa e befasu në... Edhe në Podujeve, edhe në Prizren. Për Prizren nuk jam befasu heqë, heq, si më thonë, heq, se ish kryetari tash, mu i më thonë, nuk ka punue që shduhet. Oke. Nuk ka punue. Vjen keq, se u konë si loj qytetari i Prizrenit, po nuk ka punue që shduhet. Nuk ka punue, se une për 4 vitë jëmë konë 2 herë, edhe nuk kumë po kur të farë nërëshime, se nërëshimin e shë, si të mësë diaspora, ose ajtë, për që më mundët me pa i Prishtinës, ose i Gjakovës që shkonë në Prizren, njëherë në 3-4 muja, jam 5-6 muja. Unë për veti nuk kumë pa. Nuk i pa. Ja, është mase sakte, ose edhe ju vetë që jeni, që nuk jeni të Prizrenë, që punën e televizion, mundi me vretë, që nuk ka ndryshim. Ndryshim ka veç privati, që ka bo vetë privati, se kështu nuk ka ndryshim. Oke. Faleminderit shumë, përshëndesim, të fola gjithë dhali. Për Podujeve, më pyte, ju më befasu që s'ka mujtë më fitu doktori. Po doktori ka vendin në spital? Doktori ka vendin në spital, po diktë doktori është maj mirë se manipulatori i cili ka po manipulime me kufinin edhe ka bo emën në kratë qasaj partije që nuk ka fitu që tash. Emnin e ka bo në kratë qasaj partije. Më vjetë shumë keqë në qëse nuk jam fans i shumicës partive, po vjen keq që manipulatori ka fitu në Podujeve. Faleminderit shumë, përshëndesim. Me tregu vetën si një kryetari i mirë i sukses shumë edhe qytetarë. Shkojmë, alo i ko 7-8 mujë në zgjedhje, nuk... 6-7 mujë, ka 6-7 mujë me... Brenda 6-7 mujë ka bo skandal i parë, ka bo në spital. Skandalin e dyte ka po në rrugë duke shohë. Nuk po du më hinë të senë, në vjen keqë. Falimderit që ishe pjesë e jona. Falimderit shumë që ishe pjesë e jona, të përshëndesim shumë. E kyshim personin tjetër, quhim kënë e kemi në lidhje edhe prej nga për në lajmëruhët, prej cilit qytet. I lutëm që mi kursy pak fjallë të të vrashta edhe... Ofenduse, se nuk nga qojnë kërkun, është jem një 1.6 milion, 7 milion, se tecë ma mërmenja që jena, kështu që du të më dashtë pak ma shumë, edhe me respektu
njëni tjetërin pak ma shumë. Po. Humës i është humës, fitus i është fitus, që ose keni diçka konkrete me tregu, tregani. Mirë, ndërsa ne po inkuadrojmë tradhës, shojmë se kush po telefonon dhe nga cili vend. Përshëndetje. Alo. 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 Përshëndetje. Përshëndetje. Hajde shpia juj. Hajde Dani Morka. Hajde Dani Morka. Qa kotri? Një epi komu e shtimes. Shtimes? A ko ndryshim shtime asko? Po ndryshime ka të mur kjo vendendusja. Vendendusja po, po. A e befasua si befasua? A e befasua jo. Qysh po thëtë gungja? Pak jam befasu se, jam befasu këtë shumë. Se këtu e kam bëjtën që i këtë tri herë kam bëjtën e smojli. Që du më dje? Po? E besoj që e ka punu mirë, e ka muet mirë e ketë kja ljuhta, shka u mojë, ta në mojë gjithë, mëmë onë ahidhën e qakën e kemi një kilometrë afër. Mirë për shka u më atyje nuk e dije. Do me thonë, një befasi për ty në qytetin e shtimes, po menon që nuk ka qenë kua e dur me ndru për shtetin në shtime? Nuk ka qenë. E sa vjetë du të mjallu një partijës me u dheqë? Por me ka dhukë. Po, më po thamë që ka punuaj. A, ka punuaj? Që të shota, shka janë që në konë, në përbjesh kreti, i ka po asfalt mire, kështë i ka punuaj, po që të më. Oke, asfalt. Po, asfalt, ka punuaj, po që të shë pëtham që ka punuaj. Edhe janë shumë i lëmë të që i të këtë bëti hamë dhe, se një e matë mirë, që më të rizem, që më. Po. E për Prishtinë, qështë të dëkë Prishtina? Shumë i lumë të jam edhe për ta që vitej. E për Prishtina, qështë të dëkë? Vëqetënë, po, kjo për të këja. Me marë shumë të komuna, shka morë këkoshtë e për të këja. Qështë të ka dukë Prishtina, pyte e minute? Prishtina. Prishtina, mu ka dukë mirë. Mirë, a? Mirë mu ka dukë. Mirë, mirë. Me thonë për të pëlqenë arkitekti, a? Mu po pëlqen. A je befasu, ke prit që ka me fitu? Po në? Ke mendu që ka me fitu për parime, mire thash? Ku mendu e? Ke mendu? Ke mendu? Pa që ku mendu që ka me fitu këtë për parime? U, shumë mirë. Oke. Tash të shohëm. Falemderit shumë. Falemderit. Tani morë nga kërë shëndeshëm, tani mirë, a? Ditën e mirë. Ditën e mirë, falja. Falemderit, tomë tomë. Që kemë të vrejt gungje, diqka shumë interesant. Edhe në beseda me njerës kështu, përvrej një farë ndryshimit njerësve më nëna 12 ditëve. Përbes po, jënë konë disa që ma kanë qohë krytë për vetë vendosin. Shkrapi takuva, po që ishin këthyllet e kë komplet. A, masë që ka fitu? Jo, për parimja, dhoni më të po, krejt Facebook, Instagram, më bëshme foto. A nuk ishë nguzu me full, se di pëse s'ka nguzu. Jo, po tash me pushtet. A tash për gjithë dhëtë me rështu me matë fortin, a? Me matë fortin, po. Me matë fortin. Njëtë pa të ndodhë dhe që ashtu nga, pa, vetë me ndosë, vetë me ndosë, qaj kryt. Shkap, u kryn zjedhet, ja këthyn shpinën, dull tjetëri. O, përparimi, përparimi, zdi që ka u bukë. Mindili, mindili, ta është përparimi. Hajde tjetër, kakina. Shë mas mirë si na, Milat. Pas mirë. Unë edhe te. Bash. E shprej mendimin tonë të lirë për partit, ndryshme, mirë për dikon, ma mirë për dikon, ma keqë për dikon, por jo vetëm për një subjekt. Kru që kjo është demokracia. Aje telefonu, pranon telefonu se? Tjetër, na, hajde tjetëri. Alo. Alo. Hajde. Dalja zonin televizorit, lutna. Mesim derin drek për që mu në mindru dy fjallë kështu. Alo. Alo. Dalja zonin televizorit. Se ku do që je një 5 sekunda më në pak i zonin. Kështu që që ka do që po flasë që tash, e njënë mas 5 sekundat. Që 5? A dhejta. A janë ole? Po, po. A dhejze kamerën?
Ja bërë së përvejzi kamerën. Hajte që më zëmë. Emnin bi emnin. Bajram Berisha. Bajram Berisha. Berisha, a je këne ka... Kishnare ka... A je këne na ka... Na, ka Prishtina, a ka je? Lapjan dhe Lapjan. A Lapjan je. Hajde Lap, a je befasua jo me Lapin. I befasua apo jo i befasum? I befasum te për më veç. Se bre? Po pse, u bërën... I morën postat edhe këta për të kreja, a kreja, veç me mujtë doktorët. Dhe kretarën e ka për të kreja, shtashtë, dy trejtori për të kreja. Për të kreja, dhe me thonë, Lidha Demokratike e Kosovës ka lidhë koalicion me... Vetëvendosa ka lidhë koalicion me për të kreja, me akën, edhe akën. Ok. Do me thonë një e befasu? Po e befasu e befasu këtë bonë pazare, kështu, apo tërë, bonë pazare me vetja një rakena. Vendosja është një parti e mbeturinave, kretë mbeturinat, tëra partive në shkutatë. Fajmderit shumë, fajmderit shumë. Pa ofendime, kemi bo pa ofendime. Nuk kemi nevoj me i thonë kërkujnë anale lidhën, shkoj me tjetërën. Falimderit që ishe pjesë e jona. Është mirë me pas kujdes që ka thoni zë... Jemi kujdes se... Liria të shpirit është e drejt, mirë po jo dhe ofendime. Nuk mundi me thonë kërkujna se nuk është mirë. Në mos është shumë keq me shfrytzu emisionin tonë të mëngjesit, që pjo javi mundësi me komuniku së bashkë me neve, por me ofendu dikën, na respektojnë qysh po ju respektojnë edhe na ju. Po bashkë. Falim dire që. Na nuk jena këtu me i shprim lefet e juja, po na të regëni a jene befasua jo, thuni për një fjallë mirë për ato që menoni që është izgjedhur e juaj edhe ma i mire, edhe thuni një fjallë tjetër, një kritik të mirë ose të keqe për tjetërin. Qaq. Hajde kulmi se te... Kulmi... Te fullje për dëkë, ta për di nëse me kequ këtë... Pas ke shumë punë. Fotografit me kequ. Pas ka shumë punë, qeremide. Je këtu shumë. E, o, minot! Ke flëtëru komplet, ke flëtëru për kulmit. Ka fitu për të këja. A ke pas, a e knash krejtë? Hajde. E, pas pari mirë dita, si e një e një mirë. Mirë, falimderit, si e te? Mirë jemi me punë, që shto puna vazhdojnë, zjedjet jënë kry, matë mira në Evropë. Edhe tash, a të karo me flajt një ditë ma shumë, një orë ma shumë, një orë ma pak ma zgjedeve. Po dhe në zgjede që ta në listat dheri një të notë të kishin, pa gjumë nga një. Përime, e tash të ja ki flajt një orë ma shumë, një orë ma pak. Pa dhe mu Big Brother ma pa gjumë për mblenë, po në listat ju. Pak, pak, shumë për mblenë, pak, që ta një mujë shumë pak për mblenë. Ti e gzu, po mdo këtë fërë, ti e gzu. Qëre, minat, unë jam... Va marë pasyush për ka fitu edhe hundzat edhe tituzit janë shqiptarë, kajt janë njëjtë, kajt në kondë mirë. Që, pebojmë një intervjist shpejt, a je me cilin qytet je i befasum? Që se ke prish kam fituaj kandidat? Befasum, kësë shumë të kom qenë në Lapë edhe në Gjilam. Po dujeve dhe Gjilam, pëse që a ke prit? Lutën edhe... Luta kom bendu që kom e fitu, a për Prishtine kom ditë, a fatë mas pari, po menu që Orani ka me shku dhe në 40%, se Orani ka qenë një ndërmatë mirët, si mas mendimi të ndër. Po, po. Një ndërmatë mirët në Kosovë ka qenë Orani, por që nuk shkoj. Por e murë kjo anglezit, ashtë që në me bo, i shkolla e në reqat licjenin atë të testatimi. E shkëm dhe në e, ullu me dhe përshurina. Nuk ka qenë befasia, jo, po, që ka fitu... Ja, nuk ka qenë befasia se aty... Ate kërë të buën të leona, mi u buën një lepri të hajnë. Kush ke luani, kush ke lepri, që të sëse marën vesh? Pa të leona ta shoroni me ramen, lepri ke vetia. E ta është e qa kështë qitë në të valicini, a mjel ma... Tregona pak se... Tregona pak vizionin tëmë për liqenin e Prishtinët. Edhe... Me qka kështë e mushë? Jeton në Gjermani, në një vend të rëthun. A kështë e qenë e zhira ofa, naj... Qëra, qështë e zhira? Të shpomenon. Meno, meno. Të shpomenon, qështë të vetëllëm për vjetë. Milo, ka qenë... Ato aje ka qenë vetëm qysh me fitu zgjedhjet, sa aje nuk buhet. Ato me vetë një njëri këtë pjeshtë e s'ka mundësi se që Prishtina s'ka ujnë me pije, për ta marën liqenin. Po lene ato, të janë vetëm fantazma.
Po, mi-a regullu popit, mi-a regullu po rrug, mi-a regullu mos me shku kerat, me prish ambientin, ajrin, parqet na vin, na vin qertet, na vin shkollat. Mu harrën feza, mu harrën feza na vin. Nuk kena, me lot nuk kena aty ashtu po ça me boj shalla, inshallah, et për para inshallah populli jon. Se mirë, këtë zhidhe kanë qenë shumë të mirë, a i respektoj. Me, a, po, a mui me thonë edhe në një fjallë, na me dëvërtet jemi popull shumë i vogël, po dëshira do të mi pas të mëdhaja, dhe na do të me andru me pas pse unë i liqen në krye qytet. Pse mos me pas stadiumi dika pakës pse maljarë? Pse ti me pas në Gjermani liqenin e unë mos me pas? Pse? Pse? Shtrojt pytja. Pse ti me dojnë në vikend më knoqë e mu më dëhet më rëzit. 40 km me shku më batlov. Pse ti... Milo, ti më kënaqë unë jo. Po Milo. Milo? A? Apo ndecën? Po, po. Ndecën e me vëven një minut, vetëm një minut. Nëse ti qurë, po, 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 ka darë më skallë. Një minut, nëse qurë. I fundi ti. Dë minuta i ki. Dë minuta i ki. Nëse qurë është në mëngjes, ora 6 mëngjes. Unë jëmë qurë në ora 6. Jo, Milo, ti qurë në 5. E, ka talë një minut. Edhe nëse kësheshe në bromje, pe i punë në ora 7 në bromje. Ki me pot liqeni, ki me pot Mercedesit, ki me pot të në gjo. A në Kosovë që ta shi ki 80% flejtën dheri në ora 11. E vërtet. E ku ti spërë, që më nështë të në të minut. E vërtet është. Milot, me të unë jëmë të ora 6, qëre kujta, ku a kujta? Këta, qëre kujta, që? Qëre kujta, kua, qëre kujta, qëre? Bële kujt, bële shqiponje, kujt! Bële shqiponje! Hej! A, ma paskar... Hej! Ma paskar rrit mjekrën... Ma paskar rrit mjekrën, kujta! O, Milot! E kum posht, e kum posht! Se i ke befasis, ashtë të befasis, po na me pun, me vebra, dhe ashtë pa pun s'ka! Bravo! Vetëm me pun, me vebra! Falim dirit, shumë, shumë, shumë! Elfajk, falim edhe një milot, se të unë jam me partijak, unë jam a partijak, unë jam... A partijak je si e hez, valla. Mirë, s'ka lidhja. Jo, valla, ma... Gjithë kush për në senca. Ma, më sëmë qëtë që të mosit i trege, ja u trege këtë pua plët mesoshet. Je gëzu për, je gëzu për PDK, je gëzu. Po ka pas arsye më gëzu se PDK aset komuna i ka... A ke pas për të rafinë më stesit bëgla. Cële, qysh? Atë fotografi që ta këmë qënje me mustecë. Po. E sa jo mëne, sa partijo mëne. A, ku qa jetë. Petinta. Falim deri shumë. Shijem. Shijeme. Përshëndes shumë. E, përshëndetje e gëzuar, Kosovës gëzuar, vetëm për para, vetëm me puna rrjet. Hajde, falim deri shumë. Dë gjohëm. Pala, pala të dhe. Apo do me ti të regu se latë kanë qenë qytetet që i kanë pëfa studia s'pore? Jo, hetë. Jo, po ti të regoj shpetë. Jo, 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 veç, shpetë, s'ki nevoj me komentu kur gja. Diaspora është pëfasu nga Gjiloni, Podujeva është timja, pra Podujeva, pra Podujeva dhe nga Gjiloni. Edhe Prizreni, ake? Jo, jo, Prizreni është jo pëfasti, e kam pritë që kam fitu Prizreni, dhe më thonë njëherë, Mitrovica njëherë dhe Prishtina dyherë është përmendë. Shumë falim derit, Milot, edhe diqka këm pasë me të thonë, fëllarë rova. Ani, hajtë, më nështë të një nërë. Hajtë, se më kujtojtë, masni. Hajde. Mirë, me...